Shikues të nderuar, selamu alaikum wa rahmetullah. Mirë se takohemi edhe sonte në emisionin të pyesin ty. Emisioni i cili i trajton pyetjet e shikuesve, pyetjet të ndryshme të cilat na vijnë në faqen tonë në Facebook të pyesin ty. Aty ku ju mund të dërgoni pyetjet tuaja, të na shënoni edhe ne me lejen e Zotit ju përgjigjemi sipas mundësive. Pasi që këtu në emision nuk kemi ndonjë temë, ne fillojmë më një herë me pyetjet që duhet t'i trajtojmë për këtë emision. Dhe pyetja e parë është, Hoxhi nderuar, a lejohet vendosja e thjerrëzave dhe konsiderohet kjo ndryshim i krijimtarisë së Allahut, pasi që disa prej tyre janë edhe me ngjyra të ndryshme. Fillimisht, është për të përshëndet çdo interesim i juaj dhe gjithë besimtarve të cilët dëshirojnë me unjoft me dispozitat e fesë islame, e sidomos edhe për çështje të reja bashkohore të cilat ndoshta tek gjeneratat e mëhershme nuk janë kanë të pranishme. E prej tyne edhe sidomos me zhvillimin e shpejt dhe të madh të teknologjisë në veçantë në fushën e mjekësisë, tashmë kemi edhe lloje të thjerrzave të cilat vendosen në sy dhe të cilat mund të jenë vetëm për zbukurim, por edhe mund të jenë me dioptri proper për mirësimin e shikimit. Fillimisht, për me hek dertën e shikuesit që bën pyetje, nuk ka të bëj kjo me ndryshimin e krijimtarisë së Allahut, sepse fillimisht është një gjë e cila është e përkohshme. Mund të ndryshoj përëzoj me ngjyrën e belbëzës së syrit, apo atë pjesën që ka ngjyrë, por ajo është e përkohshme dhe mundet me uhik dhe nuk llogaritet pjesën ndryshimit të krijimtarisë së Allahut, sepse ndryshimi është kur bëhet një ndryshim në vetë në fizionomin dhe trupin e njeriut. Pra jo, si kurse, të më thënë të shumica e dietarëve bashkohor, thjerrzat e marrin dispozitën e makijazhit, sidomos për gjinin femërore. Pra është një stolin, një zbukurim, i cili është i përkohshëm dhe nuk hyn te kategoritë e ndaluara të zbukurimit. Përveç në situata të caktuara. Prej gjanave të cilat mund të bëjnë të ndaluar, është kur ato munden me qenë të dëmshme. Sigur që edhe në një emision të kaluar e kemi përmend edhe për qërpikët artificiali. Nësë janë për ndonjë materialit të dobet, për ndonjë kompanije dhe me thanë që prodhimit e tyre jenë të rëzikshme, ndoshta edhe për shëndetin e kancerogjene e kështu më radhë, atëherë sigurisht që është e ndaluar. E aq më shumë kur kemi të bëjmë me një pjesë shumë të ndihshme të trupit, që është syni, një begati shumë e madhe e Zotit, e nuk lejohet me rreziku me gjana, sidomos ata që mund ta kenë veç për stoli, për qef, për zbukurim, për të dukur më ndryshe, me një pagesë ndoshta të thjeshtë edhe një çmim të vogël, e me i lëndu syt që pasaj mund me i kushtu shumë shtrejt, ndoshta me i riparu ose me i mjeku. Pra nësë janë të damshë, si çdo gjë, la dharara wa la dhirar, është një hadith edhe regull në fejnë islamet që në islam asë nuk lejohet me dëmtu dikan, asë me dëmtu vetë vetën, në asë një mënyrë. Po ashtu një ndales tjetër që mundet më arë dhe përmenin djetarët bashkohor, ka mundësi këto loj thjerëzash, me qenë edhe të dizajnuara në atë mënyrë që me i përngjasu ndë një gjallese, si kurse që përmendin këtë rast, macës. Syte macës janë sy më të veçantë, më të theksuar, edhe ja që dikush dënë me u duka, që dënë me pasat lëj bukurie, kjo është ndaluar për arsye se ne si musliman e kemi të ndaluar me i përngjasu pabesimtarve, me i përgjasu atyre që promovojnë të këqia. Dhe po ashtu me i përgjasu kafshve. Sepse në Kur'an dhe Sunet, sa her që ka ardhë përgjasimi me kafshet, ka ardhë në mënyrë të nënçmuar.
në mënyrë që të kritikohet ajo vepër dhe besimtarët largohen prej tyre. Sikur që Allahu përmend iftarët e librit të cilët nuk i kanë ndjekur mësimet e pejgamberëve. Thot Allahu Kur'an kemethali al-himar yahmilu asfara. Sikur se shembulli gomarit i cili bart sasi të rand, pesh të rand librave po si merr vesh, asnjë gjë. Ashtu është edhe gjendja ati i cili e ka braktis Kur'anin edhe dijen edhe njohurit e fejs. Ose keme thalil kelbi, in tahmil alihi jelheth, o in të rukë hu jelheth. Apo sigur se shembuli i qenit, të cili nëse i afrohesh ati, a i të le, po edhe a i tjetëri i cili edhe nëse e len edhe largohesh, po ashtu të le edhe hadithet e njohura, sidomos të përgjasimi namazit, që kanë dalu për nga mbire, alisam, kur të falim edhe bim në seshde, mos me mbështet brylat për toke, që mos të përngjajmë qenit, e kështu me rap. Pra, dhe më thëmë, kur vjen të përgjasimi, me kafshet në shëriat, një gjësht e përbuzë, dhe si musliman, dhe në derin që Allahu na ka bërë si njerës, e kemi të ndaluar. Pra ndaj, edhe këtu në këtë ras, kësha me shurizu rastin, edhe këtu aplikacionet, për shemë që janë në për telefona, ku ta vendos një lloj dizajni në fytyrë në përgjasim me kafshët, ne si musliman duhet me u largu për tyne. Ani pse ajo është e thjesht, është loj, por në disa gjana duhet me pas kujdes edhe me u largu për tyne. Pra, do më thonë, nëse janë të kësaj kategorie, janë të ndaluar. Por, nëse është diçka e nevojshme, pra kur hynë në aspektin mjekësor, shëndetësor, dhe duhet me u bartë ajo si thjerës, e sidomos nëse ka ndë një defekt në sy, ndë një aksident, apo qka dhe që tjetë, dhe me mbulua defekt nuk prishpun, është e lejuar. Dhe kjo e fundit është e lejuar madje edhe për meshkujt. Por, vetëm zbukurimi, vetëm vendosja thjerëza, pa ndë një arsye shëndetsore, mjekësore, vetëm për të ndryshu pamjen e syve, kjo nëse mund të tolerohet për femrat, për vajzat, të cila ju ta konstolia, për meshkujt është çështja më kritike, sepse mund të jetë një lloj përgjasimi edhe me gjinin femrore. Prandaj përfundimisht themi që thjerzat lejohen që të barten, përderisa nuk janë të dëmshme, nuk janë përgjasim me gjallësa të tjera, me kafshët në veçanti, edhe për meshkujt nuk bëhet për zbukurim, por vetëm për shkaqe mjekësore, shëndetësore. Pyetja e radhës është, hoxhi i nderuar, i kam dhënë dikujt borxh për një biznes dhe tash ai nuk ka mundësi me ma kthy borxhin, por ka kompani dhe ka kapital. A më lejohet tash pas një kohë kur e kam kuptuar që ai nuk ka mundësi me kthy borxhin, me llogarit borxhin tim si një lloj hise në kapital që sadopak me qarkullimin e ti të kem mundësi të kthehet ai borgjimi apo të logaritet si investim. Borgji kur jepet, regjistrohet si borgj. Dhe pavarësisht fitimit, që të mos nëse jepet për ndonjë biznes, pavarësisht se personi a do të fiton apo do të humb, ai e ka për detyr të kthej borgjin, për atë sa e ka marrë. Pavarësisht nëse kalojnë shumë vite, nëse ajo valutë akoma është ekzistente. Dhe në këtë rast si besimtar, nëse ai nuk i ka mundësit materiale, duhet me pritë. Pra rregulli i borxhit, për atë arsye edhe në borxh nuk kemi drejt me fitu, me pas interes, sepse borxhi në islam hyn kategori të bamirësive. Dhe është e vërtet edhe në fe, sikur që në ekonomi të përgjithshme, paraja e sotshme është më e vlefshme se paraja e nesërme dhe e pas një viti. Që do thot koha, vlera monetare e kohës është e pranueshme në fe. Por te borxhi, kjo është vleftësohet për arsye se borxhi është bamirësi dhe nuk lejohet me pas kompenzim material për këtë bamirësi. Pra të arsye është ndaluar. Dhe në këtë rast, ose duhet me prit, ose nëse ka mundësi me anë të përmbaruzve, gjykatës e kështu me radhë, meja likuidua asetet, ato që i ka më tepër se nevojat e ti,
dhe me marë borgjin prej kapitalit që e ka. Apo nëse ke marë ndë një peng, mund është me likuidu pengon, edhe me marë borgjin të në. Nuk e ke këto mundësi, atër borgjin betit në borgjë deri sa ta kthej. Dhe nuk lejohet fetarisht që tash masi nuk po mundet me ta kthy borgjin, me logarit atë borgjë pjesë të kapitalit të ti. Sepse, që e përmenda me herët, borgji kur është dhënë fillim nuk e ka vlerën e njëjtë sikur që borgji pas 10 viteve. Dhe kjo humbje e valutës edhe vlerës fetarisht duhet me pranu sepse ka shpërblim të Allahu. Por kur hynë ajo në biznes, nuk është i njëjtë shuma që është dhënë më herët me shumën që e llogarit tani. Prandaj dietarët kanë ndaluar që me bë partneritet me borgj. Pra dikush thot unë i kam 100.000 euro, 10.000 euro, 50.000 euro, sa të që tjetë, edhe e di që ja kam dikujt edhe 20.000, 30.000, edhe i them, a donë me hi partnerti me 10%, me 20%, për ato pare që ti kam borç. Kjo fetarisht është ndaluar. Partneriteti duhet me qenë me pare të gatshme. Bile, disa djetarë, shumë prej tyne, janë strikt në këtë pikë dhe thonë, edhe me mall nuk lejohet me hi partneritet. Po e zëmë, dikush thot, unë i kam 5 kere, ti i ki 5 kere, hajde të bojmë të qelim një salon. Do më thonë, shumë djetarë, janë strikë dhe thonë, nuk lejohet. Por duhet me qenë investimi me pare cash. Pse se parja cash, vlerësohet pastaj nëse ka fitim apo humbje. Sepse vlera e vetura, vlera e madrave, është ndryshushme. Pase vetë vlerësimi saj, mund të mos me pas pajtim mes palve, dikush mi logarit më shtrej, dikush më pak, edhe si ka mundësi pastaj me gjeneru fitimin, kur kapitali investues nuk është i definum sa e ka vlerën. Pra për thëmë, kjo është qëndrimi i fort i disa djetare. Disa të tjerë janë pak ma tolerant, ma fleksibil, edhe thonë, e vërtet është që përparsi ka partneriteti me para të holla cash. Por edhe nëse bëhet me partneritetin me mall, vetura, telefona, mobilje, troje, çfarë do të jetë, thon lejohet, por para se të nënshkruhet marrveshja, duhet definohet qartë vlera e atij malli. E që në këtë rast ajo është likuidu kuptimisht. Jo, nuk janë shëndrur në parën të holla që më bëhë partneriteti, por janë shëndru në pare në aspektin kuptimor për të shënu në marveshje. Të më thonë, nëse ka 5 vetura kjo, 5 tjetëri, atër e vlerësonë sa kushtojnë këto, që farë vlerë kanë, dhe nënshkruat marveshja me para në të holla në kesh. Edhe pse, pjesëmarja konkrete është edhe, të më thonë, me produkte, me malra, por duhet më vlerësu. E pra, nëse janë strikt shumë djetarë që nuk lejohet partneriteti me mall, a thu vallë, çfarë themi nëse kishim me thonë me u leju partneriteti me një borgj i cili as nuk është prezent fare. Për atë arsye kjo gjë është ndaluar dhe nuk lejohet. Por nëse dikush don këtë mënyrë, atëherë duhet të më gjetë një mënyrë me likuidu mallin e tij, keshën e tij që më u caktu, më u ditë paraja që i takon, e pastaj mundet me i reinvestu përsëri në kompani nëse dëshëran, ose nëse dën e mban borgjin. Por partneritet me borgj fetarisht nuk lejohet. Nëse ndodh që të vonohem në namaz, konkretisht në namazin i acis dhe e zë rekatin e katërt, si duhet fillaj, a duhet ta këndoj edhe subhaneken, apo vetëm të futëm në namaz dhe si të vepraj. Ndodh që njerëzit të vonohen në namaz që nuk është punë e mirë, njerëzit duhet me qenë matë përpikt, me arritë të këbirin fillestar dhe vlerën e ti. Por, njetën tonë, neglijenësën tonë, në angazhime tona, ndodhin edhe këto gjëra dhe janë madje të shpeshta. Dhe kryesisht, dikush mund me thonë çfarë pyetje krejt ata që falen e din, e vërtetë është që e din disa mujnë me ditë edhe me ju përzi, por nuk është bash aqë e thjesht se për këtë tim kanë folë dietarët begishëm edhe nuk jam bile krejt një mendimi.
ka mendime ndryshme që ndoshta nëse nuk i keni dëgjuar tani keni mohabit se si e kanë trajtuar bashkangjitjen në namaz me vonesë. Qëndrimi më i njohur që kryesisht është i pranishëm tek ne edhe në botën islame në përgjithësi, është se njeriu kur hyn në namaz i vonuar, merr tekbirin fillestar, lidhet në namaz dhe llogarit atë rekat si rekatën e parë, sepse është rekata e parë e tij, pavarësisht që e imamit dhe xhamatit të tjerë është rekata e katërt. Pra llogarit si rekatën e parë, e merr tekbirin, këndon subhaneken, edhe pastaj hesht, nëse është i qëndrimit të dietarëve të mëdhëvit Hanefi, që nuk duhet me këndu Fatihën as surën në namaz me xhamat, ndërkohë që të tjerët konsiderojnë që duhet me këndu, sidomos ata të cilë thonë se kur është pa za, pa tjetër, kur është me za, duhet heshtim. Kjo është një tem tjetër, por kryesoria logaritet si hapi pari ti në namaz, rekati ti pari në namaz, dhe pas taj, kur imami i jep selam, ngritet në kamb, e vazhden në rekaten e dytë të vetën, sepse të parën e kryti. Ta është vazhden të dytën, dhe pas këti rekati ullet në etehjat, edhe pse ishte i ullur një rekat më parë. Sepse ajo ullja e ti ishte e domosdoshme, jo e vetja. Pra në rekatën e dytë ullet dhe vazhden namazin deri në fond në regull. Është një qëndrimi kundërt. Dhe këtë qëndrimi ka përmbajtë Imam Ebu Hanife, rahimullah. Dhe arsia për këtë diskutim është se vetë pejgamberi a.s. ka thanë, kur hyni, kur nisini për namaz, mos shpejtani, mos nxitani, mos vraponi, aty ku e gjeni imamin, lidhuni me të, fëma e drektum fësallu, wëma e fatekum fë e timmu, atë që e arrini faleni, ajo që ju kalon, ju ik, plotësojeni. Fjala fë e timmu, ka ardhë disa transmitime tjera, fëqdu, edhe fëqdu në gjuhën arabe është kompenzojeni. Dhe nga kjo i hadith, tashima me banifes i ka ardhë kylla i transmitime dhe është mbështet në këtë më fort. Dhe ka thonë, ai që hynë në namaz, duhet mi u përshtat imamit në rekatën e ti. Po e zemë, kur dikush ka hynë në namazën e jacis në rekatën e katërt, për të është rekata e parë për nga koha. Po ai duhet me logaritë se rekatë të fundit. Pse? Sepse ajo është e fundit e imamit. Duhet jetë e fundit edhe e jotja. E qka me bo me tri rekatët tjera? Atër e këtori tri rekatët tjera i fillën për i fillimi dheri në fund. Me marë shembulin konkret. Nëse dikush hynë në gjami në rekatën e katërt, dhe imami është duke këndu Fatihën normalisht në heshtje. Dhe personën që hynë gjami e vrenë se është fundi i namazit, sepse, do më thonë, është vënu ose ka mujtë me i përcjellë rekatët maherët dheri sa ka marë abdese kështu më radhë. Atëherë, kur e din që është rekati i fundit, hynë në namaz, nuk e kënon subhaneken, dhe nuk nën në realitet të imam e banifja asgjë nuk këndon, se nuk e këndojnë fare Fatihën. Po sigurisht të dhe një mëdhebi tjetër kishte me këndu veç Fatihën si rekati fundit i ti. Se një atësi në rekatën e fundit nuk këndohet Fatihaja, nuk këndohet sureja, po vetëm Fatihën. E falë një rekat me imamin, pasta ngritet. Dhe kur fillon tash me falë namazin vetëm, e logarit rekatën vijuese e që është e dyta për ka koha dhe rënditja, por është e para për nga aspekti dispozitës, si mbas këti qëndrimi. Dhe qohët e kënon surën, Fatihën, surën, dhe shkon në rukun sejde, dhe nuk ullet në rekatën e dytë që do t'i takonte me ullë. Pse? Sepse ai rekat i parë është i katërt i ti. Tash i vjen koha në fund këti. Ky është rekati i dytë për nga format që po falet, por është i pari për nga dispozita. Prandaj qohët prap, e vazhden edhe një rekat me sure, me Fatiha dhe sure, dhe pastaj ullet. Sepse është rekata e dytë e ti, anëratet është e treta për atë sa ka falë. Pastaj ngritet e falë rekatin e tretë, vetëm me Fatiha pas sure, dhe pasi të mbaron sejdën, ullet në etehjat, sepse është rekata e tretë e ti, dhe është fundi namazit, se po plotësohen katër rekate, po të katërtën, veç e ka falë më herët.
para e ka fal me imam, edhe në këtë rast konsiderot plotësimi namazit. Por kjo qëndrim i vet imam e Buhanifes nuk praktikohet as në medheb. Dhe mund djetarët e nëzënësit e ti imam e Bujusufi, imam Muhammedit e tjerët, dhe qëndrimi i pranuar në medheb është që verzioni i parë që e përmendëm. Është dhe një verzion tjetër, ta shpahalo ma i quditëshëm. Imam Malikut. Imam Maliku konsideron që ka desht me bashku mes hadithit faqdu, kompenzojeni, dhe termit fe etimu plëtsojeni. Dhe ka thonë, ne i kompenzojmë në namaz lutjet, dhikrin, duat, por formën e bajmë në bas të plëtsimit. Që i bjen? Në rekatën e parë të personit, e që është i katërt i gjematit dhe imamit, ky person fjalët i thot të fundit. Pra llogaritë si rekati i fundit dhe këndon vetëm Fatihën, sepse këta e këndojnë Fatihën në namaz. Kur ngritet, pasi t'i jep imamit selam, e fal rekatin e dytë, po për të si formë, si ritual, si lëvizje është e dyta. Si fjalë është e para tash këtë rast, sepse është nda vetë. Dhe si form e falë të dytën dhe ullet në etehjat, ndërsa e këndon vetëm Fatihën dhe surën, kur qohët prej etehjatit, e plëtsën rekatin e tret, i cili është tashmë i katërti për ta, për nga forma, por e këndon edhe surën së është i dyti për nga fjalët edhe rënditja. O, është pak e komplikume, na nuk i takojmë ti me dhebi, jemi rahat për i kësaj pune, po për e përmendi se dikush, që shë përmena në fillim, thot këto gjana thjeshta krejt i din, nuk janë bashkë thjeshta, janë begit komplikume, pra ta ne i spikojmë her pas here. Por me përmbyll, zakonisht të ne e kam vrejt, unë si edhe majri kur kam qenë, edhe është përhapër ndështë nga mësimit o gjallarëve me herët, që kur vjen dikush me vones, edhe donë me plëcu namazin, nuk e pret imamin diri tjep selam. Por, nga jo që kam ledzu, vetë në medhebin Hanefi, imam Kasani në libën e ti Bedai o Sanai, e qërton këtë veprim. Është të vërtit që medhebin Hanefi, kur këndohet e të hjati, mbaron namazi. Dhe më thonë, namazi në ato dispozitat minimalet të veprimit, kryhet. Dhe disa djetarë, hoxalarë, kanë thonë që mas i Fatiha u kry, edhe nuk shkojnë në sevisesh dhe pojzojmë, atër ti i lirë me vazhdu, mos e prit me dhonë selam, s'ki nevoj me u vonu. Nësë aj që vepron kështu, namazit ti është në regull, por është gabim, sepse aj ka mundësi kur jep selam i kujtuat edhe shkojnë sevisesh dhe. Dhe tash ti ke bo një ndarje shkëputje me imamin. Për ndaj qëndrimi më i sakt është kur me ungrit, pasi t'jep imami selam në anën djathë dhe ta përfundon mirë dhe garantohesh që nuk përshkon në sejtë, pra fillon selamin e të majtit, atëherë ngritesh në kamb dhe i vazhdon procedurën, sikur me pasqen duke u falë vetë. Prej rekatit që t'ka kalu, vazhdon duke u plëcu tutje deri në fond. Me kaq po e përmbyllim këtë pjesë të parë të emisionit, me lejnë e Zotit, pyetjet e tjera do t'i vazhdojmë në pjesën e dytë, pasit këthejhemi pas pak në ndishtëni. Shikues të ndëruar, u rikthyem sërish në pjesën e dytë të emisionit për të vazhdu me pyetjet e mbetura. E që pyetje e radhës ka të bëj me një transakcion bashkohor, thot hoxhi nderuar, në kohën e fundit shumë po përdoret këmbimi i monedhave, valutave të huja online, ajo që po quhet forex. Si është qëndrimi i islamit për këtë? Fillimisht, këmbimi i valutave në aspektin islam ka dispozita bajegistrikte dhe dallojnë prej tregtisë së rëndomtë. Për arsye se paret nuk janë kriju për me u bo tregti me to. Ato janë formu, janë kriju, janë prodhu, janë shpik nëse mujnë me thanë, për qenë ndërmjetës mes produkteve dhe shërbimeve. Sepse për para njerëzit,
kur s'ka pas pare, i kanë këmby gjana drejt për drejt. Ai që ka pas drithra, i ka këmby me atë që ka pas, po e zojmë qumsht, apo djath, apo fruta, perime, pemë, kështu më radhë. Ai që ka pas këto, i ka këmby me të tjerët, po kur është zhvillu shoqënia, ai që ka pas, po e zojmë drithra, nuk ka pas nevoj me i këmby me molla, me dardha. Sa ti që i kanë vyt, po e zojmë drithrat, ka pas veç dardha dhe molla, kushtimisht po tha. Po ka vyt diçka tjetër, prandaj është zbulu metalet e çmuara, ato i mbën ndërmjetës, e ta shkohen bashkohore valutat, monedat e letrës, madje dhe valutat dhe ato, dhe me thonë, të cilat nuk janë të prekshme, po thjesht janë numra, janë shifra, dhe nuk e dim bazën e tyre mbi çka qëndrojnë ato. Si do që tjetë, tash me teknologji bëhet këmbimi i valutave edhe pa i pa ato dhe pa i prekur ato. Fetarisht është e lejume me i këmby valutat, por thash ka regula strikte. Prandaj, me këmby 1 euro, ose përmarim shumë matë më dhe, 100 euro, me dolar, është e lejume, s'ka problem. Dhe i jep 100 euro dhe i merë, po e zëjmë 110 dolar ose 120 dolar. Por, duhet që këmbimi me qenë aty për aty. Tash i jep 100 euro në këmbimore dhe i merë 120 dolar. Kështu lejohet. Nëse i thot, po t'i la në 100 euro, e në bramje kur të mshjeli duqanin, vi i marë 120 dolar, është e ndalume. Ose e pytë me telefon, sa është të shku euro sot? Thot, përqem 1.2 me dolarin. Thot, mshele, që është e përdorin trektarë, mbëlle dhe më thonë këtë marveshe. Edhe ma vonë shkon ja qënë parët edhe i merë. Këto në aspektin së njëm janë të ndaluar në njëtë rëpt dhe kjo formë e transakcionit logaritet kamat, ribal fadl, kamata e diferencës. Kjo dhe më thonë kur janë valutat të ndryshme, lejohet për duhet me qenë aty për aty. Valutat e njëta, po e zojmë diku që ka 500 euro në një vend, edhe po i vynë tima, ka 100 euro, ka 10, ka 50. Edhe i thotë unë t'i thej, por t'i japë po e zojmë 499. Ose dikush ka tima dhe i vynë moneda të plota, trasha. Edhe i thotë për 500 euro në një vend, dushme me dhonë 505 euro, po e zojmë. Kjo formë fetarisht është ndaluar dhe logaritet kamat. Për atë arsye thashë strikte. E në berzat botërore, në tash që mundësia dhe mën teknologjisë i është afru edhe njerëzët thjesht me bo këmbim valutor, aty ka disa lloj transakcione dhe shumica për tyre janë të ndalume. Shumica për tyre bëhen me vones. Shumica për tyre edhe kanë, dhe më thonë, quhën gjuhën e transakcione futures, dhe më thonë, kontrata të së ardhmes. Dhe ka kontrata tjera options, që do me thonë mundësi dhe alternativat të ndryshme, kur me shit, kur me blet, cilat nuk janë momentale. Po ashtu ka transakcione që quen swap, është këmbimi monedhave. Sot e merë një, e jep një dolar, e merë një euro, me program, me planifikim që pas një muaj, 10 muaj, sa do qoftë, e njëta duhet me u këmby me një fitim margjin të caktuar, e që dhe kjo është ndaluar. Pra, a lejot foreksi, parimisht themi, nuk mund themi që ndalohet çdo gjë, por duhet me qenë këmbim me real, dhe më thonë valute vërtet, me u këmby me valute vërtet dhe me u këmby aty për aty. Momentin që klikohet, në atë moment duhet me u këmby moneda. Pavarësisht që transferi mundet me u vonu për shkak sistemit bankar që nuk mundet me u paraqit me njëherë në gjirë llogari, për këtë s'ka problem, kjo logaritet sikur se vazhdimësi e transakcionet. Por jo me u bo kontrata me planifikim vonese. Pra, këmbimi bëhet në moment, edhe nëse vonot realizimi transakcionit nuk prishpun. Ajo që ndodhë në Forex, për t'i josh njerëzit me u futën këto loj tregtish, sepse fitimi është shumë i vogël. Do me thonë, në 1.000 euro, mund është me i fitu 10 euro, 12 euro, 15 euro, që thonë ata 10 pik, 12 pik, 15 pik, dhe me ishti 1.000 euro me i fitu 10 euro, është shumë e madhe dhe për pak fitim.
shtetet që mundesh me i hupe dhe ato. Kompanit, brokerat, dërmjetësues që ta mundsojnë me u kyqë në do berzat e valutave, thonë, ti kryi transakcionin në përmjet platformës tonë, digitale, online, e ne ta mundsojmë ty, edhe pse i ki veç 1.000 euro, me këmby dhe me trektu me 100.000 euro. Herë 10 fish ta rritin vlerën. Ti nuk i ki ato pare, por mundesh me i ble 100.000 dolar, edhe pse i kishti veç 1.000 euro. Për një farforme ti huazojnë, edhe për këtë huazim ka kamata, ka transakcione, ka obligime. Po edhe nëse nuk e ki këtë mundësi, se kjo është kamat, pra e ndalume. Edhe nëse e bën trektimin pa kamat, ata ti huazojnë 100.000 këthen. Pra po është ndaluar sepse, kuraj ti huazon ato 100.000, ta orienton veprimin në platformën e vetë. Duhesh aty me punu, në pazarin e vetë, në tezgën e vetë, duhesh me bë trekti. Në këtë rast, ai po t'jep bërgj dhe po t'obligon në transakcione dhe që me përfituaj, se ka me përfitu prej komisioneve. Për çdo transakcion, fitova apo hupe, duhesh mi pagu ati komision. E që me pagu komision nuk ka gjithë keqe, por komision ati që t'ka dhonë bërgj, ajo është një lloj mbulese e kamatës që ai ta ka dhënë. Për atë arsye nuk lejohet dhe është mirë me u largu për këtyre platformave për arsye se janë të rrezikshme, për arsye se feja nuk na motivon me bot tregti me monedha, jo që është ndalume. Por ajo duhet më u bë për shkak nevojës, njerëzit kanë me i këmbyt hollat, me i ndryshu valutat, por jo më u bë pjesë e biznesit. Jo që është ndalume, por rrezikshmëria shumë e lartë dhe duhet me pas kujdes, edhe sidomos kohën bashkohore, me u marrë me këtë profesion. Pa u fut në këto ndalesa, është vështirë me fitu, sepse levizet janë atë shpejta. Dhe me thonë, në fillim në mëngjes është një valut, në mbramje mundet me ra, apo me ungri qmimi, e kështu me radhë, është rrezikshme, nuk është ndalume, por format dhe mënyra si realizohet kjo është strikte e duhet me pas kujdes. Pra, do më thonë, më u këthy dhe njerë, është e lejume këmbimi, mirë po foreksi me mënyrën si funksionon është ndaluar. Këmbimi online fetarisht është ndaluar. Këmbimi i rëndom të ndreg në dyqane e kështu më radhë nuk ka ndalis. Pyetja radhës është për namazet kaza që na kanë ik, a duhet me u thire zane dhe i kameti, apo vetëm me u falë farzin kaza. Fillimisht tema namazit kaza është teme gjanë, edhe ka diskutim të shumë të djetarve. Disa janë begi strikt edhe thonë që një namaz nëse të ka ik, kur do gjatë jetës tane, prej moshës e adoleshencës, ai namaz duhet me u kompenzu herdo kurdo. Për ndryshe, ke mangësi në kryere në namazëve. Disa djetarë tjerë jenë pak ma tolerantë, sidomos për persona që pendohen më vonë, nuk janë falë gjatë rinisë e kështu më radhë, nuk i detyrojnë që me ju këthy se cilit namaz njën nga një me i kompenzu, por thonë që kë njeri duhet me u pendu sinqerisht, e pastaj me falë namaz e vullnetare si pas mundësis që me i kompenzu dhe me i plëcu ato, veç anti kur edhe nuk e din saksisht se cilat namaz e kanë ikur. Por, nëse ndodh me ik namaz e gjatë ditës, anga haresa, anga gjumi që këto janë dy arsyet legjitime për faljen namazit kaza. Atëherë, rënditja e namazeve duhet me qenë si mbas rënditjes ditore. Po e zojmë dikane kazon gjumi, i kanë ikë tri vakte. Ikin dija, akshami, jacija, po e zojmë. Jacija është tash, o qunë namazin e jacis, po e zojmë gjadimit kur kotë janë shkurte kështë më ratë. Ky person duhet me falë prej ikindis, akshamën dhe jatsin. A me thirë rezonin ajo, qëndrimi mëj sakt është që bën me thirë ose edhe duhet me thirë. Për arsye se për të është, edhe pse është kaza, është namaz i vënuar, po është një kohë dë vetën.
sepse ka pas arsye që e ka shty apo është vënu namazi, sigur se gjumi apo harresa. Sepse pejgamberi alayhis salam në një herë, në një rast, në një udhtim, ishin me sahabet dhe Bilalin ishin të lodhur, edhe sahabet i than, sigur të kishim flajt ja Rasulullah, mos të rrim zgjuar gjithë natën. Se pejgamberi sa më kishte frikë mos u ik sabahi. Atër Bilal i tha, fleni ju shlirë se unë e ju ruj. Edhe Bilal i tu i rujt sahabët, tu e prit sabajnë, tu e prit sabajnë, e zuni gjumi. Edhe i pari u zgju pejgamberi alisam, ku djeli tashmë veç kishte dalë dhe ishte duke i nxe tokën dhe trupat e sahabëve. Edhe i tha, o Bilal, që ka ndodhi me ty? Bilal ju arsitu, tha, ja Rasulullah, nuk disë që kam ka ndodhë se kështu gjumë më të thejlë asë njëherë s'kam pasë. Si dhe qoftë, pejgamberi alajhissalam urdhëron që me e thire zanin, edhe pse ishte, ndoshta dita kishte dalë beg i mirë, me e thire zanin edhe me e falë sabahin. Po ashtu në luftën e Hendekut, pejgamberi alajhissalam të rrethuar nga idhujtarët mushrik, nga qifutët të radhëtues, nga munafikët në qytetë Medine, ishte një ditë shumë e fështirë, një betejë shumë e ashpër, katër namaze i kanë ikur radhazi. Dhe në fund pejgamberi alajhissalam, pasi që është liru dhe elhamdulillah Allahu i ka shpëtu prej asaj krize, e ka thirë zonin, pastaj për se cilin namaz e ka bërë i kametin veçmas. Pra nëse ka ma shumë se një namaz, mundet më u thirë zonin njëherë, ndërsa për namazet radhazi, këndohet vetëm i kameti. Sigur që ndodh edhe në bashkimin e namazëve ata që janë në udhëtim, apo në haxhin e Arafat, thirret e zani, që po fillon një kohë namazëve, edhe pastaj dreka, ose namazi i parë falet me i kamet, pastaj namazi i dytë falet me i kamet, pa e zanin tjetër. Sidomos nëse dikush shkon në xhamin dashka me vonesë, edhe atyve që është thirë e zani, nuk ka nevoj me e thirë, por vetëm fillon namazin cilin e ka vënuar për të vazhduar pastaj namazin tjetër të kohës. Pra, nëse ka ma shumë se një e zan, nëse ka ma shumë se një namaz, thirët e zani për të parin ose për fillimin atyre namazëve, dërsa për të tjerët vetëm i kameti. Hoxh, a pranohet dëshmia e vllaut për motrën në kontratën e nikahut në martesë. Pejgamberi alayhissalatu wassalam na ka mësuar që martesat kur orëzimin veçanti ti bëjmë publike, jo fshehurazi, jo tinza. E në veçanti nësë një mënyrë pa lejen e kujdestarit, pa lejen e prindit. Dhe ka thonë, la nikaha illa bi wali, nuk ka nikah, nuk ka kuror, pa lejen e kujdestarit. Dhe shumë për dietarëve kanë llogarit këtë, nuk ka kuror, pra është e azgjësuar. Disa të tjere në pak matë të rëndë, thonë, nuk konsiderot kontrata dhe nikahu i plot. Si dhe që tjetë, pastaj vazhden hadithën në disa transmitime që, illa bi i wali o shahidej adil, edhe dy dëshmitar besnik të drejt. E tash, a lejohet dëshmia e vllaut në aspektin e gjykatës, dëshmia pranohet, në disa situata nuk pranohet. Dëshmia e djalit për prindin nuk pranohet. Dëshmia e prindin për evladin nuk pranohet në situata konfliktuose problematike. Por, djetarët e hershëm edhe për i tyre djetarët bashkohor, konsiderojnë që dëshmia e vllaut për vllaun pranohet edhe në gjykat, pra nuk hynë të ato kategoritë e dëshmive të ndaluara që është evladi për prindin dhe prindi për evladin, por hynë në kategoritë e dëshmive të rëndomta të njerëzve. E nëse në gjykat kjo pranohet, në kurorzim, edhe më shumë pranohet, pra nuk ka ndonjë ndalesë, lejohet që në kurorzimin e motrës me qenë prezent edhe vllau një prej dëshmitarve, por mbi gjitha këto, edhe nëse ka dëshmitar, duhet me u bë lajmërimi publikisht. Përpara pejgamberit sa më ka thënë,
me lajmëru me bo publik me rrahjen e defit, me u lajmëru me u ditë që ka gazmen në atë familje. Por tash lajmërimi mundet me u bo sigur në rrjetet sociale, prej single, married ose engaged, i fejuar, i martuar, edhe e bën publik edhe njerëzit kur të shohin pastaj, mos me pas asnjë mëdyshje dhe asnjë me shku mendja dikujt se kush është ajo vajzë, kush është ajo djalë, me kam po shkon, me kam po vjen. Edhe pse fatkesisht nuk ka që janë tu i shiku shumë njerëzit kohën e sodit, por ne si besimtar duhet me pas kujdes. Gjërat duhet me i bë publike. Martesat e fshehura, martesat tinxare, ato janë hile, janë mashtrime dhe nuk janë të mira. Prandaj, nëse nuk ka dëshmitar tjerë, është një procedurë e shpejtë, lejohet që vëllau me qenë dëshmitar dhe nikahu është i pranuar pa problem. Si t'i ruajmë fëmijët nga mësyshje dhe çfarë duhet të ju këndojmë? Mësyshje, el-ajnu haqqun, dhe më thanë, është diçka i vërtetë. Diku që thëtë, unë në zbesojnë këto gjana, një farforme me largu ato lloj besytnis që janë të shumëta. Po, nëse musliman nuk besojmë në besytni dhe i qortojmë njerëzit që besojnë ato dhe i paralajmërojmë dhe i mësojmë që me u largu për këtyne gjanave. Por mësyshje nuk është pjesë e besytnisë. Bestytni është me vendosat synin e kaltërt e me ta largu mësyshin. Kjo bestytni. Mësyshin nuk largohet me instrumente. Mësyshin largohet me lejen Allahot. Sikur që çdo gjë vjen me lejen Allahot, edhe largohet me lejen e Zotit. Por Allah ka lënë disa sebepe me të cilat ndryshohen situatat. Për smundjet i ka lënë sebepet ilaqet edhe mjekësin për me largu smundjen, për me shëru, për me mjeku trupin. Janë disa situata më të komplikume që ilaqet nuk kryjn punë. Ajo duhet më ushëru me fjallin e Zotit dhe fjallin e pejgamberit a.s. Për andaj pejgamberi a.s. ka pas për zakon tradit që sidomos pas i kanë zbritur kulaudhat, kulaudhu bi rabbil felek, kulaudhu bi rabbin nas, me i këndu ato shumë shpesh. Dhe gjdo nat e ka këndu kulhu Allahun, kule udhu bi rabbil felek, kule udhu bi rabbin nas, dhe me këto është mbrojtur. I ka mbledhur duart, i ka këndu suret, edhe ka pështy me frym në duart e ti, edhe ka mbulu dhe ka mbështjel krejt trupin. Deri sa në moshën e pleqëris, edhe kur ka qenë në ratë, nuk ka mujt me bo vetë, Aisha radiallahu anha, ja ka këndu, i ka këndu këto, dhe ka përfshit, e ka për, dhe më thënë, për qafu dhe ka përfshit trupin e pejgamberit alayhis salam me këtë lexim. Prandaj edhe ne themi në këtë rast, me i këndu këto sure në duart tona edhe me atë dur me përgdhel evladin dhe me përshku trupin e tij, që me lejen e Zotit Allahu më mbrojt prej mësyshit. Kjo është një mënyrë. Forma tjetër është me këndu tekstualisht lutjen e mësyshit që pejgamberi asem ja u ka lexuar nipave të ti dhe i kam su sahabet. E që ata që nuk e din, është libri i njohur mburoja muslimanit, aty mundeni me gjithë lutjen për mësysh dhe mundeni me e than, cila shumë e letë, o i dhu kebi kelimet i lahit tamme, min kulli shetanin o hamme, o min kulli ajin i lamme, e lusë Allahon që me të mbroj të ty nga zdo cytje shetanit të malkuar, dhe nga mësyshi, edhe këtë lutje mi ja u thonë fëmijëve kur i çojnë mëngjes, kur shkojnë në shkollë, sidomos nëse janë të bukur, janë të mençur, që Allahu t'i mbron nga mësyshe e zilia e të këqija që mujnë me ju ndodhë atyne. Allahu i ruajt fëmijët tanë dhe fëmijët e gjithë muslimanëve kudo që janë. Dhe pyetja e fundit për sot, hoxhë, e di që është ndaluar shkuarja në xhami në namaz, është fjala, pasi që kemi ngrën hudër, por nëse pas ngrënjes së ushqimit hajmë çamçakës me të cilin largohet era, në këtë rast a na lejohet me shku ajo? Lejohet nëse është aq i fortë që mundet me ta largu erën, por se di a ka diçka që largon erën e hudrës. Është pak e rëndë.
Prandaj pejgamberi sam ka thon, ai i cili han hudër dhe kep, mos na afrohet në xhami, sepse edhe melekët irritohen pe gjana që irritohet njeriu. A dini sa është e rëndësishme dhe e vlefshme me shku në xhami? A shumë punë e madhe. Te disa dietar është vajib, është obligim. Por çka këtë obligim pejgamberi sa na jep, jo na jep tolerancë, por na urdhëron që mos me e kry nëse dikush ka ngron hudër apo kep, që mos me dëmtu. E që këto janë begati, mirësi, janë shëndetshme, e shumë njerëz i kanë edhe qef. Që ka themi për ata që pinë duhan, që ka themi që ata shkojnë me qerapa plët erë, e me djerës, e me pluhur, e me në gjendje të randa, është irrituese. Fatmirësisht nuk kemi shumë raste në xhamia tona, por ja që ndodhin nga njëherë e duhet me pas kujdes. Prandaj, parimisht nëse aroma është hala prezente, është koha e shkurt për ngrënjes, nuk shkohet xhami. Por nëse është kohë pak më e gjatë, pasaj po e zojmë, si që përmend ka, është ngrënë dhe një qamë qakës, apo është pinë dhe një kafe, apo ndë një ushqim majran, si që përmendin dhe djetarë në për libra, Magdanoze, këta dhjune ato që kanë erzat më të ranë në ndështë, me ja përhup asaj arome të ranë të hudrës, ka ndështë të tolerantë. Mirë, kjo nuk do me thonë që nëse shkonaj, namazit ti nuk është i pranum, ka hinë gjuna, sepse disa djetarë këtë ndales e futin në ndalesat e papëlqyshmëris. Pra nuk është haram me shku në xhami, por është me kru, nuk është mirë me ishqetsu musliman. Për shemë tash në rasin tonë në jemi në pandemi, ndosha me maska, ka tolerancë pak ma shumë, sepse edhe distanca, edhe maska, dhe më thonë, është një rujtje pak ma e madhe nga aromat të tjerve, prandaj nuk është haram, por në situatat të rëndomta është e papëlqyshme. Nëse kanë ngrënë qamë qakazi, kanë ndryshu aroma, jemi në pandemi, jemi me maska, mujmë me thonë që ka tolerancë, por largimi prej saj është më i mirë, si të mos kur e din diku që ka me shku në xhami, me urujt, nëse duhet me hangë, let e len për ma vonë, për që në namaz tjacis, apo mas tjacis e kam fjallin, por që të përpichet mos me ishqetsu muslimat. Me ka shikues të ndërum, po e përmbyllim këtë emision, me këto pytje, lus Allah në madhnum që të kam ditë me u përgjist, të ja kem qëllu të vërtetës dhe të saktës, e nëse në diqka kam gabu, Allahu është presoj që na falë, e të na mësoj të vërtetën që ta transmitojmë atë të njerëzit që na dëgjojnë. Shpresojmë që takohemi në emisionet arshme, deri atëherë, selamu alaikum, rahmetullahi, u barakatuh.